Ja, gratë në nëhije, rinë e kuvendoj në pika që s'ju bie, se nga burat rojnë. Asjerë në botë. Asjerë. Ju ata. Asjerë, sa t'jemi në këtu njerë asjerë në botë. Ka shanse. Ta herë kemi në gjukë të. Shumë e kemi gjukë. Mirsad Taganin është bashkuar në Guzhinë sot. Mirsad dhe shumë. Përshëndetje, mirësit gjitha. Faleminderit që sot program. Nejsi, nejsi t'jem gjithë. Kemi kohë pa u parë. Ka pa kohë. Rikëthymi është të gjithmoni mirë. Shef Mirsadi do gatuaj një recetë shumë interesante, Julka. Dhe me zipo presim që ta shohim dhe pastaj të shijojmë. Përbërësit janë fantastik. Përbërësit janë fantastik, sot unë Jalinda si kemi përkthues të po. E vërtet. Tani, qëfar ke vendosur të nasjelër sot? Atëherë sot kemi nësjelë një filet të peshkut. Do e bëjmë fara lyre djelit. Gjithashtu do e shëshërojmë edhe me një mix kujnoa me avokado. Është një recetë shumë e mirë, përshtatë shumë mirë me njëra tjetërën. Ka po mundjen time maksimale. Përveç saj është një recetë që mund të gatuhet edhe në shtëpi, në kushtet e shtëpisë, nuk është recetë që është e komplikuar, që mund të sjellin probleme gjatë kohës për të gatuar në kushtet e shtëpisë. Kjo është e rëndësishme. Shumë mirë, domethënë nuk është nga ato çudit që bën ju shefat, jo kape. Jo, nuk i kemi lënë në studio, nuk i kemi lënë për studio. Duke marrë parasysh që është edhe më shumë emision familjar, t'japim receta sa më shumë që t'jenë pranishme. Të falenderoj. Faleminderit edhe ju. Tani ne kemi një proces të përhershëm të dhënjes përbërësve grafikisht, domethënë ti thuaj ndërkohë që të ndjekë gjeografikisht. Atëherë kemi një filet të peshkut që nuk është e rëndësishme te lloji i peshkut, rëndësishme është jetë peshk i bardh. Mund tjetë levreku, mund tjetë koce dhe gjithë peshit në ra. Kemi një mix kujnoa, avokado, farat e lulleve djelit cilët i kemi bluar gjysme në saj dhe gjysme i kemi lanë shu si qanë. Dhe përdorim pak krip, piper, vajullirit, kam si edhe një salca grodolqe, cilët dhe da shpjegojme pas procesin e saj si arrijet, duke marë prasur që është një proces pak i gjatë, nuk arrijnë do të të bëjmë studje, dhe vaj një shilë, e cilë do e përdojmë për marinin. Atjerë, ne në guzhinë, vaj një shilë në shefët e guzhinës e si edhe nga bimet aromatike, pra spinaci, mund është me mërë të spinaci, mund është me mërë të trumza, të brzilogu, e cilat bëhet një përzirë me vaj negatimit, bashk, kaloni një blender të fort, dhe përfitojmë masën e vajit jeshil. Mirë bërë që. Interesant. Merë edhe aromen e bindë dhe cilat ti përdorë, përve saj ka dhe një gjyrë shumë bukur, ku më duke dhe përsyri në saj nga si përst. Se kur thua vajit jeshil, me bimë të shkotë kështu që, mirë që e shpjegove. Shu e kemi në shpjegume, vajit jeshil në pjesën e kuzhinë. Atjerë si proces, duhet kemi kujdes. Për kujnoat, kujnoat mikse, faktikisht kujnoat sa heqë duhet i përdorin, duhet kemi pak kujdes se duhet i shplajmë për para, sepse ato ka një kimikat toksik, i cili është shumë i nevojë shumë të kaloj një shplarje në ujtë rjedhë shumë, përvohet herë pas herë, dhe i sa të ikin ajo i thira asaj që ka. Pasaj do kaloj në procesin e zirës, në ujtë këtë da përdorim si salat me avokadën. A gjithmonë duhet bërë kjo? Pa tjetër, pa tjetër, shumë rëndësishme, pra ndaj e shumë rëndësishme gjithë kohës kër ne gatuajmë, të njofim mirë produktet, para se të gatuajmë, sepse është një produkt i cili duke pas të kimikat, nuk duhet kaluit direkt procesin e zirës, po duhet kaluit proces në ujtë ftoft, ujtë rjedhë shumë, ta përzim. Sa ta lëmë në ujtë? Dhe sa ta përzim, duhet provohet dhe sa ta ikin atë tira saj, nuk ka një proces shumë gjatë, po shumë rëndësishë në sa ta ikin, kirojt një si shkumë gjatë kohës që ti e shplanë të ujtë, në momentin që e nuk e ka ma, fillim procesin e zirës. Unë shpresaj shumë që ju ta keni larë kujnoa deri në këto momente, sa re keni përgatitur. Pra ne është shumë rëndësishme kjo si procedurë, gjithmonë. Shko laje, shko. Po shkoj po e laje. Nërko Mirsadi, vazhdo. Atjerë, po, fillojme procesin e pastrimit të avokadës. Gjysëm avokado në del për të recet. Dhe të kemi parasysh që kujnoa mund përdorët dhe si salat, për ka dhe një proces ka vërdisit dhe cila mund ka vërdisit bashk me repat, qepin e kuqe dhe produktet tjera të cilat nuk janë në fazën e kësaj. Pra që do të nuk është pjesë e farave, duhet jetë pjesë e perimeve, mund jetë pjesë e agrodolqeve, portokalit, avokadot, qitrot, gjithashtu dhe shega mund shkojnë në përzirën e kësaj. Ne sot dhe da sjedhim si proces në formë salade, pëstoft, ku do e nimojmë pak me një filet të peshkut, ku do e kalojmë tek krosta qujmë ne në gjuhën e kuzhinës, peshkut do e kalojmë në krosta qujët në momentin kur ka një si përfaqe të cilat kur skuqet, bëhet kërkante. Dhe do e venosin të pjesa saj. Atjerë, në qofë se procesi... Tu ma më erdi si kosta.
Do më nimosh vetëm pak Alban që të vendosim ujin. Atëherë. Ta ndezim, se ne kemi proces tjetër në kuzhinë. E di, edhe unë. Atëherë ndezim. Këtë këtu ndezim. Uji duhet pak kripë pasgjë? Uji pak kripë, se do krijojmë prapë shpëlarje mrapa, do servirim të thoftë. Okej. Ndërkohë, tiganin këtu, do të ta ndez? Tiganin, gjatë kohës që do jetë duke zirë kuinoa, do fillojmë me procesin e filetës peshkë. Okej, unë do sjell tani kuinoan. Sa kohë do që të zjej kuinoa? Kuinoa faktikisht nuk është me kohë, duke marrë parasysh që këto janë të përzira. Duke marrë parasysh që janë të përzira të treja farat, to janë shumë mira, kanë shumë proteina, por të treja nga gjyrat e ndryshme kanë të treja ato vlerat e veta, domethënë nuk janë të njëjta. Në momentin që shpërthen fara në zirje, e heqim dhe eftofim direkt. Okej. Okej. Atëherë... Shkalla nga shpërthe... Atëherë kemi marrë avokadën, e kemi pastruar, do e kalujem në forma kubike. Në kub? Po. Ta hedhim të këta, si ku do bëjmë dhe përziren... Ose marinimin... Kur tjetë gata... Po, marinimin, kur tjetë gati dhe kuinoa. Atëherë, filetën e peshkut, si shtame, i kemi prej pak, jo shumë të mlaja, filetët, të hola, nga anë atrashësi se kam fjale. Loj peshkut? Nuk është rëndësishëm, dhe me honë të loj, më shumë rëndësi është tjetë dhe filetë e peshkut bardë. E bardë. Mos tjetë tonë, mos tjetë salmon, sepse salmoni me thënë drejten, pakten nga anë ime është një peshkut nuk e përdori shumë të skuqër. Se? Se di, nuk duhet ja huma të vlerat që ka dhe gatuje më shumë navo. Jo, marinuar, grava laks, mund të alesh 28 orë të marinu, ose të gatuar navo, që është shumë rëndësishme që gjdo produkt, sa më shumë gatuhet navull, aq më shumë i rrinë vlerat e shqyse që ato kanë. Po këto të tymosurit? Po, ky është edhe tymosurit, por procesi salmonit gravalak që shumë rëndësishëm është një përzire me sheqer, krip, agrume, bim aromatike, mullohet fileto e salmonit, lehet për 12-36, varet e mansia fileto saj. Orë në marinim dhe mrapa përdoret për... Mund të përdojrë si karpacho, mund të përdojrë për salatet tjera. Shumë nga përqenaj, sa që shumë. Atire kemi marinu pak me kripi për filetën e peshkut, dhe jedhim pak vaj ullirit. Oke, marinojnë me vaj ullirit. Në këtë rast vaj ullirit më shumë ka me pas procesin që të marin pjesën e farave, kur të bëjnë... Edhe vaj në të tiganit? Po, mund është me edhe vaj. Do pak vaj bolë shumë, sepse do skuqe. Ndezim në maksimum edhe... Qëfar loj peshku ishte këtë dhe njërës? Ky është pesh gjellë, ky që kam sjellun, është peshk i egur, po... Pesh gjellë? Pesh gjellë quhet... Ajë, sjellë peshku në të shtrejtë. Taktikisht peshkatarët blënja dhe ka një emër, i thënë peshku dalën dyshe. E dalën dyshe? Po, dalën dyshe, se ka dhe pjesën e veshve ka shumë male. Pse i thonë ca dalën dyshe, ca gjellë? Që e rëndësishme që ka bish ose lafsh. Në përgjithsi, emër dhe peshëve, për shumë duke marrë San Pietrën, që ne i thëjmë Kovac, kanë emrat që ne kemi marrë edhe nga Kovac që qujmë ne. Kovac, i mirë. Duke marrë për asysh edhe nga mënyrë asit si janë. Mirë është, po emi Kovac. Êshtë një dental që është shumë me kopë shtypër, edhe thëjmë Gungac që thëjmë ne, një kohë që një tali njive denti që. Pra ndryshojnë emrat ja venë edhe si pas mënyrë asit si janë. Ati du t'i përzim me një luk drurit, lutëm kujnohet. Nuk e kuptoj se si dikam ka shumë loje pesh. Dhe vetë pa bite. Ja, e shikoni, i njike, i njike ti. I njike kam dhe nuk e ti se si. Ajo sa të marrë një val, pra sa të filloj shpërthej fara, do t'a kullojmë edhe njëherë. Edhe njëherë kullojmë. Do eftofim. Klasim dhe gjuhem shumë shabdojnë. Shpërthejo? Dhe shpërthejo, aman me të shpërthimet. Atër tjesh është një proces që duhet të presim sa t'jen gadi. Ndërko, më dëmë të kush pak të? Atër, kjo është një salsa agrodolqe. Salc agrodolqe. Ka një përbërje për i 13 produkteve. 13? 13 produkte kamre. Êshtë një recet faktikisht që në ka marrë nga një shef guzhine shumë i njohër. A ka mango? A ka mango? Jo, nuk ka mango. Jo, nuk ka mango. A ka ananas? Jo, nuk ka ananas. Po t'ja vetëm 4 produkte kryesore. Ka mostard, mjalt, lëng portokalli, lëng limoni. Këto janë kryesore që japin shije në saj. Pastaj tjerat janë... Si thot, nuk i thot. Tjerat janë... Albanëshi recet që unë e ka marrë një shef shumë i njohër, që është në guiden në uje Michelin sot në Itali, dhe është një recet që unë e përdojë shumë për marinimin e saladave dhe është fantastike. E, nuk e thot. Nuk e thot. Një mjë se skaj që mësë të thuaj. Nuk ka problem. Kurse vajnë e shilë jo shpigova. Jo, vajnë e shilë e shumë i rëndësishme. Kja agrodolqia.
Kjo s'po së njaf. A kjo dolë që duhet nëzirim një gjurë. Po tre bagjetë. Kur të filloj marinimin. Po, është si puna e pedagogve që vjetën e kam për vete. Nuk e lëshojnë kolaj. Shefat, recetat i kam për vete dhe e, është normalë, sepse kanë tërë jetën që mundohen, shkollohen, udhtojnë, marrin më të mirët nga shefat e botës me yje për t'na i dhënë këtu. E, po pra, nga janë emisione televizive, duhet t'i respektojnë pak, t'i apin qërat. Ti ke patur eksperienca pa diskutim, jo vetëm Shqipëri, po edhe jashtë Shqipërisë. Ku vlerësohet më shumë gatimi i mirë? Më thonë drejten ka fillu... Ti ke qenë kote funde më zgabufshën në Gjermani? Po, kam qenë Gjermani, kam qenë në Zvicër, për asë dhe u kthesha për Shqipëri, pap. Më thonë drejten, vlerësimi ka fillu në Shqipëri tjetë. Ajo që shof është që shumë rëndësishme, është që po kërkohen shumë profesionistat. I ka rap pak në mend vonë për në arve në thuzë kjo ide, por po kërkohen në të vërtet profesionistat. Ka një munges të malë saj për këtë fushë punëtorëve në gastronomi, gjithashtu është edhe problemi ishë edhe në Gjermani, ku isha unë, por ajo që është më kryesore ndryshe nga Gjermania me Shqipërinë është regullat, andë janë krejtë ndryshe. Pra, je në regullë e punë, je i vlerësuar, je me çdo dokument i rregull, patjetër, jemi të vlerësuar, po ajo të thash, ka ardhur një moment që tani janë rizgju dhe kanë kuptu që duhet të punosh me profesionista. Absolutisht, profesionista është... Por në është është pak vonë se një pjesë shumë e madhe e jona shefave, vetëm pak fare, sa qofim. Tani janë... Në proces shpërthimi. Janë kuinuat në vetëm pak fare. Ilëm, s'ka problem, sa të na ngrohet edhe... Se nuk ka proces tjetër tani, për thjesht do i gatuaj. Po, thjesht do i gatuaj, do bëjmë edhe përzirën e marinimin dhe do bëjmë prezentimin e saj. Përzirën e marinimin? Po, kuinuat do i përzirën bashkë me avokadon, agrodolqen, krejt... Edhe me atë... A të do bëjmë një pyetje që e tim që përgjithja është jo? Është ekskluzivitet julkës. A gatuan shti? Jo. Ore, si zdoli një. Ashtë edhe një herë. Jo, një herë kam gatu një time, në thonë drejten. Një herë dhe ajo ishte herë a fundit. Se u desh me marë zjarë fikset për me la shpinë kër isha të bërë risotën. Unë se të thamë Leverdi kam nosha të marë katering një vend tjetër sa dhe se gjo. Ne kemi gjo. Edhe kur gatu një shpikë, kemi qef të gjerim recetën si që bëhet në restorant. Duke marë gjithë produktën, në njësa të bëj një risotë dhe po u bërë shpia ato se kisha bërë 50 vetë fejes ose dasëm shpia dhe kërë nusë ata falim nerit. Mos gatuaj më. Nuk është nevoja më. Mos të bërë në pak me dashe vetë që mos gatuaj. Po të thuaj e ti. Kjo duhet pa. Shpresoj mos jenë duke në pa bashortja tani. E sigur që të përse, po gjithë se si e shumë vonë të ashtë bërë. Po bashortja gatuan mirë? Po, gatuan shumë mirë. Bile ka një gjësi, ne guzhinjerat shumë pak hajmë në për restorante. Bile në maraj punën, kur maraj në orën 10 e gjysë, një metë natës, këthe jemi në shpi dhe puna parë që bëjmë hapim frigoriferin, sa fillojmë dhe dyshime në shpi, ke qenë puna, bu ku ishë, se s'ka më... E, po. Së djetorë në punë, ne e nga beqen gatimet e shpisë, se nga mjusin dhe aromat kër ne gatuajmë në restorante, dhe gjithë mund ne përgjithsi darkave hajmë shpi. Personalisht, cila është pjata që të pëlqen më tepër të konsumosh? Unë byrek. Çfarë ha një shef? Byrek. Byrek pafund, kam shumë fiksim. Byrekun me spinaq edhe rikota me gjizë është pjata ime. Është gati edhe kjo. Është gati. Por do të marrim me po, ta heqim dhe ta kullojmë. Ta kulloj. Po, do të stofet, jo nuk na duhet. Urdhëroni? Mirë kapses. Jo, jo, është kështu. Është ato që e mban. Ngriu gjapa. Për një moment. Për një qast, më ndali zemra, ishte një tjetër, shyqyr. Atje gjatë kohës që po duhet të kalujnë në këshu, Alban. Duhet të kalujnë, duhet të kalujnë. Do i bëjtë një pytje tjetër shefi. Po, thuaj. Besoj nga mami ke ngrënë. Po, po, po. Kush ka tuan më mirë, nuk ja po mami. Sa po ushtuaj një pyetje në repertor? Nuk ka... Kjo është një pyetje cila e merë përgjigjen gjithmonë, sepse ne imi rritë me gatimet nga... Po të shikon nusja. Pa tjetër, nuk ka gjokë. Te e kam thonë dhe nërsy, nuk ka asë dhe një problem. Ajo që është shumë rëndësishme është që ne imi rritë në recetet tyre. Dhe biles në është asot, edhe nusja ime dhe shumë nuset reja komunikojnë dhe flasin me nënat e tyre se si të sjedhin recetat. Pa, rregullova pak, e morë. Pozicion si që duhet. Kështu që mami, gjata që e mban mënd kështu me shumë nostalgji, kur ke shumë i vogë, edhe po... Ajo që maj unë, ajo që maj mënd gjithmonë edhe kur shkoj sot Shkodrë, se në jam Shkodran dhe jam familjen nga Shkodra, po, janë Patligjanat,
të cilat e bën me djath. Në Tiganë, ai ka përzënia linda. Mezi pres të shkojnë Shkodër për të provuar të recetën. Dhe gjithmonë është një recetë që nuk ka humbë herë dhe nuk do humbi, është recetë shumë shumë e mirë. Dhe u vdes për ato. Atje. Bërë këtu në program atë recetën. Ndërkohë vajin e ke gati aty. Po, do t'ja ulim pak temperaturën, lutem. Okej. Ja se erdha. Kur e flakën Albanët. Se procesin sot gatimin e solle vetëm ti Alban. S'ka rëndsi. E rëndësishme është pjesëmarrja. Si mis po e bëj dhon. Tani ja ulim sajtë. Po, ja ulim pak fare. Sa? Tu te 10-ta? Po. Okej, e lëm këtu. Dhe fillojmë me procesin. Për 4 minuta do ta mbyllim, shef. Patjetër. Do të kemi kujdes, nuk do i skuqim shumë, duke marrë parasysh që këto janë kështu edhe peshk mishin e bardhë dhe peshin përgjithësi nuk kanë gjak. Kanë nevojë për përveç saj është një peshk i cili ka kaluar në procesin abatitori, që është shumë i rëndësishëm. Kaloi një pastruar. Patjetër. Ai ka kaluar një ngrirje të thellë. Aha. Dhe nuk kemi probleme për konsumimin e saj. Më haj. Çudi. Si jemi vetëm. Kesha plot. Atje gjatë kohës që bëhet... Ja si rriun ka. Duhet vetëm një lugë e vogël, lutem. Një lugë e vogël, po. Lugë e vogël apo lugë normale? Lugë normale. Vogël e të nëse në guzhinë. Se ju i keni lugë të mëdha në guzhinë, keni karu. Atjerë, tek avokadoja, do shtojmë kujnohat. Po. E kam ftohur maksimalisht. Pa tjetër, shumë mirë është. Kripin dhe pipirin, lutem, vjes. I largova unë. Ska që. Perfekt të kamrave, por. Pak krip. Piper. I përzijem bashk. Dhe këtu është momenti kër ne do përdorim salcën agrodolqe. Agrodolqe në sekret. Kjo është përbërë si sekret në kësaj recete. Gjithës e kishte mustard, mjalt. Mjalt, limon dhe portokall. Po ishin 13 të tjera. Kjo është receta për nevë të katarët, të tjesht, ato tjera të s'ka gjë. Po, bo e eqim dhe kalujem në një recetë që kolloj pjesa vajrave. Po. Dhe ja të ke kemi. Shkadi. Të ta e fajnë. Dhe pak po, kemi marrë më procesin në sajnë. Oke. Atina, duhet vetëm i pjatë për prezentimin e saj. Këdo. Vete, jemi okej. Atirë... Prit të bëjmë një qikë këshu. Regullime në të rjesë, si do të thotë. Kjo s'na duhet ma. Apo jo? Jo, nuk na duhet asë një gjë. Kjo s'na duhet. Jete kemi maru, vetëm pak vaj e shilë për mrapa. Vaj një shilë, më falë, ku ta qojnë vaj një shilë asë një. Altan! Vida ato vajnë e verë, ato agrodolqe. Doja lenë këtu, doja lenë këtu. A edhe po e more. Okej, mos e vidhë. Që dua me, nuk e tim që ka brënda. Atjerë, kemi marë një formë të cilën të sedhim kujnohan nga poshtë. A mund të apim pak të të lutëm? Po. Për efekt të kamrave, të lutëm. Me këtu s'ke punë. Jo, nuk kam punë. E heqim, more, dhe ja. Tani Albani është më i qetë. Tani jam më i qetë. Ja, pak më këtej. Po i bëjmë shtratin peshkut. Dhe dhëmë në gjumë. Shtrim peshqit ta, nese u stresuan dhe këta. E quim bazën, e. Tjerë kemi fut kujnohan, bashkë marinimin e saj. Dhe dhe vendosim dhe filetën e peshkut. Dhe filetën e peshkut. Të kaluar në fara lule djelit. Tani është momenti vajt i shikë. Gjithë të shu ka dhe një ngjyrë bukur kur përdoret e pjata. Dhe ja të kështë receta e sotme nga shef Mirsad Tagani. E mrekullu është përqej. Është një recetë e thjeshtë, nuk ka shumë procedurë, por ta shofesh nga ana këshu e përfundimit dhe shijes është fantastike. Nuk ka rëndësi se sa e thjeshtë është, rëndësishme është se sa e shishme, sa më dhe thjeshtë jetë, aqë më mirë është për ne, Mirsad. Të siguroj për këtë të lumshin duart. Falimderit shumë, knejsi t'jen gjithmonë. Atere, pirujnë t'ku janë. Ja, pastaj. Juve shkojmë të gjejmë pirujnë, juve shkojmë, qëndroni me nesë, përse pas pak do t'kime dhe zonjën Elvira, që do t'lasim për lullet. Pra ato të... Pirujnë t'ku janë. Hajde, pirujnë tani, hajde, reklama. Hahahaha.